po dëgjoni lajmet shkurt në RTK Radio. Me ju në vazhdim, Vera Pelaj. Çështja e dinarit nuk është dashur të krijojë përplasje me aleatët ndërkombëtar, ka thënë presidenti Avjosa Osmani, duke mos dashur t'i komentoj deklaratat kundështuese të zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi për takimin e ftuar nga Brukseli më 27 shkurt për këtë çështje. Osmani ka thënë se kjo çështje mund të zgjidhet në Kosovë. Nën kryetarja e Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Qitaku, ka thënë se kryeministri Albin Kurti dhe eksponentët e vetëvendosjes janë duke vazhduar të krijojnë kriza dhe konflikte me aleatët. Në një postim në Facebook, Qitaku ka thënë se kacafytjet e tyre publike, her me Shëban, her me Bëhen, u kanë sjell vetëm një të mirë, mbulimin e skandaleve në qeverisjen e brendshme. Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi ka thënë të mërkurën se nuk do të shkoj në takimin e ftuar nga Brukseli për 27 shkurt me arsyetimin se kjo temë nuk është pjesë e dialogut. Edhe analistët politik në Kosovë thonë se në Bruksel duhet të diskutohet vetëm për marrëveshjet e arritura dhe se çështja e dinarit është teknike, e cila duhet të diskutohet ndërmjet institucioneve përkatëse të të dyja vendeve. Në kuvendin e Kosovës ka nisur punimet konferenca rajonale parlamentarizmi dhe rezoluta 1325 perspektivat nga Ballkani Perëndimor. Presidentja e vendit Vjosa Osmani tha se pjesëmarrja e grave në institucione dhe shoqëri është kurthemeli i arritjes së paqes dhe stabilitetit afatgjatë në rajon dhe më gjerë. Ndërsa krye parlamentari Glauko Njufca përmendi shembuj të rritjes së numrit të grave në sektorin e sigurisë. Barometri i reformave evropiane është nisma që u prezantua nga grupi për studime juridike dhe politike, si dhe Instituti i Kosovës për politika evropiane. Përmes këtij barometri do të matet performanca e kabinetit qeveritar për sa i përket zbatimit të reformave evropiane. Ministria e Ekonomisë ka dalë të jetë ndër ministrit me rezultatet më të mira. Në mbledhjen e Komisionit për Buxhet, Ministri i Financave Hekuran Murati tha se borxhi publik është në nivelin më të ulët në Evropë. Ky deklarim i Muratit nxiti reagimin e deputetit të LDK-s Abdulla Hoti, i cili tha se borxhi vetëm është mirëmbajtur, por nuk ka pasur përmirësim të performancës së borxhit publik. Të paktën 4 persona kanë vdekur e 14 të tjerë janë plagosur pasi zjarri gllabëroi një kompleks apartamentesh në qytetin spanjoll Valencia. BBC raporton se zjarfikësit u pan duke shpëtuar njerëzit nga balkonet, duke përdorur vinça për të arritur ata të bllokuar në katët e larta. Kryebashkiaku i qytetit tha se janë midis 9 dhe 15 vetë që nuk janë gjetur ende. Dëgjuat lajmet shkurt.